Tirana nëpërmjet megafonit bish të politikës së tij të re, në mënyrë të pashpjegueshme për çdo shqiptar, prodhoi edhe një herë turbimin e tij ndaj aortës kombëtare, korridorit më të rëndësishëm rajonal. Në deklaratën e tij, zëdhënësi i bezdisshëm i politikës së re, u përpoq të hidhte baltë mbi këtë vepër madhështore. Madje derdhi lot krokodili për çmimin e saj, ndërkohë që partia dhe qeveria e partisë tij u vendosën shqiptarëve një taks të veçantë për këtë rrugë për 4 vjet me radhë. Rreth 300 milion dollar, me të cilat jo vetëm nuk ndërtua asnjë metër rrugë, por që askush nuk i di se ku përfunduan.